Nga para burgimi në Hagë, Recep Selimi, themeluesi UÇK-s, ka arritur të përcjellë përmes 153 pikturave atë se çfarë ka përjetuar në luftën e Kosovës. Këto piktura nga entja do të jenë të ekspozuara në sallën Kod në Kryeministri në kuadër të 15 vjetorit të pavarësisë së Kosovës. Kështu sikur këto piktura një ditë së bashku do t'i presim që të kthehen në adhe edhe të gjithë çlirimtarët që po mbahen peng nga një gjykim i padrejtë në Hagë. Duke përshëndetur dhe bashortën e komandant Selimit, Rama tha se qëndrimi në Hagë i ish luftëtarve është një padrejtësi e madhe historike. Fati, besoj unë, të shenjuar nga bara më e madhe se sa vetë ata, një barë që ata e morën për sipër kur ishin shumë të rinj dhe që janë detyruar ta mbajnë deri në fund, është një nderi veçantë që sot këtu kemi të bëjmë me një luftëtar gruaja e cilit vjen për të mbushur boshllëkun, por kemi të bëjmë një çift bash luftarësh. Rama shpreh se historia e Kosovës është lidhur në mënyrë të pasgjithshme me UÇK-n. Nuk kanë bërë asnjë mëkat tjetër, përveç se kanë guxuar në një moment që askush nuk do të guxonte, me synimin për të shiruar vendin e tyre. Sot ata janë thirrur të paguajnë një çmim që nuk e meritojnë. Kemi detyrën secili në pozicionin e vet të bëjmë atë që mundemi. Kryeministri Rama tha se kjo ekspozit nuk është vepër e një artisti, por një njeriu që në izolimin e imponuar ka gjetur rrugën e krijimit si një rrugë lutje për një zilëk. Një hapësirë të vetën intime ku mund të strehohet për të ikur realitetit, të lëpir plagët, siç do thuaj për Luanët. Dhe eksplorimi i kësaj zone në kushtet e një izolimi dramatik siç është ai në Hagë dhe pastaj bujaria për ta ndarë këtë, janë vërtet prekse dhe është privilegj për ne këtu që na u dha kjo mundësi. Në fund, kryeministri me zbatutave i premtoi familjes Selimi se do t'i jap pasaportën shqiptare.